ishte aqe bindo, që me datë 21 ishte fundi pare i lejes. Tona në pun, po dalë. Fundi i kujna? I profesori. Po, po, ja bëjke me dhije, nuk jesë sigur të ratë, se më pranun kune. Me datë 21 ishte dita fundi të pushimit. Aha. Që ishte mor leje 21 dhe. A i lejes, pas ke thonë, të ishte që ka i fejes, të shetë. Po, po, që shumë pasë në gjithë. Leo, pri Ramazani. Nuk kri. A e për cilë kështë Ramazani? A e për cilë kështë Ramazani? Ma se dele dhe dyava, mos se ki kota shteri në Ramazanin tjetë. Par dito sot? Te në Bajram tjetër ki kota. E për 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 Kërlej, ma se delë si kujtë, se ki kosa dushë. Nuk randë akord. Se s'ka thëmë vërtetën, pra se po t'ke thëmë vërtetën, po e ki për këtë arsye. Po, e kështë parë. Aja është humbës automatikisht, publikisht. Aja i veç duhet kishtë ndekë. Duke se ha dhe gjopë profesorit. 5.000 euro. Humbës është, ja, është derin 5.000 euro. Në do më thonë që 5.000 euro. Po, për më shtetë. Po, derin 5.000 euro. Po, derin 5.000 euro. Po, e patë, ja dhe me full. E pe, e dëgjova antikonë, se sa të fazë në vjetë që antikonë për i të mejlonë dhe nuk e kina marë. E vërtet atë qëndronë kështë. Monetë e 5.000 Për në ka qenë lojtar i fort. Ai më shumë ka upën që ka gënje, që ka thonë për këtë arsye. Ata ja dhanë mundsinë Bollmir, a kina e arsye tjetër apo shtatë? Do dalon se ka ofendu Avnia shemb. A e vërteta që ndron ndryshe, jo për shkak Avnia që ka ofendu. Unë çfarë do të them? Ti ofendo Musa Dush, unë nuk dal pse unë ofendo ti. Nëse të ofendojë në ty, atëherë dalon ose të çet çet produksioni vet. Më shumë ka u pik që ka gënje. Çfarë dush thuaj? Për këtë arsye po ta përmashtim ose ka ndonjë sa ti ke që më shpoj. Seriozisht e kam shoq që do ishte e din në Shkodran edhe kishte kohë. Ai dalë që me arbën ai. Ai dalë krejt në rrugë mund të më pas vetë mundën ty më. Po ka dish me dish me gjithë një arsye për me dorë me pajtimin se ka ditë që. Po mendimin tan thuje kur të më shëmund sigurisht tan në një minutë të krejtë sa di ka një minutë të ikë. Po po shka është të mjetet çto. Po edhe me kriju një lidhje si mund të rinte ai 21 ditë këtu e ikte? Ama me të ofendu të ofendoj pra. Po e po ja e di ku ishte lidhje. E prishta arsye në djali tani ishte lidhje të djalis po më. Do lekë të E filloj edhe djallin. Ka baba e ce keni arsive, këmë njësa arsive i ka shambull. Ka dhe. E ce keni arsive në kryesore. Sa i ma shumë ka upën pikë për shambull që ka gënji. Normal. Edhe i ka ndalë fjallë të jubit, ta shka njët krenore. Arsive baba tha, është ndryshë shambull. Kretë normal. Kështë arsive. Po dhe, ka more ma pa. Ka dashë me nëzirë pas keqë, edhe të që ka pas më largu ka të njëve, edhe publikën shumë. Shumë keqë. E drejta dhe gjithë. Publikët ka njohë si lojtari i fort, si jo si gënjë. Po dhe projekcioni keqë të kuhen ashe. Shumë keqë. Me që të sana, keqë i për cëllë së sana. Êshtë kretë normale. Si t'jep të një arsye, a i kujdesë dhe orë se ashtu a ju. Fama nuk është gjithë shka. Në ke gënjë njëve, e ke gënjë publiku. Sa të banë mirë që dhe mundët me të bërë Por më të tash ai do të thotë ata më shëmë vjen. Avni, është më për miloj. Avni, kush është? Tash ai në produksion valën. Po ide on që onë. Ai ke. Si ke si ti? Sheko sa kona më po. Valën ide on që ose ti thon atë kështu. Po kështu. A di sa kështu? Ose ndërkohë që i thot këto fjalët mendon se çfarë do thojë. Po de. I e hapësirë vetë, se sa më thonë. Nuk e tonë më së dalë keqë, të na edhe publik, po gjithë se ja pe dulë keqë. Rëna dulë, ta është. Kur të mundosh me fundos dikën, dje që fundos është vetë. Po jo të sa e një shkurta. Mas pari produksionin. Këtë rast të e shumë të me fundos më gjithë. Miku një jashtë. Të me thonë... Tri sene. Miku një. A i ka mashtru. Produksion, banorët brënë që ka hangër ka pi,
ka fjet 24 orë 7 me ta. Po përban edhe publikun që ka votuar. Unë llogaristë ne ai është e hangër gabitë tahi. Po publiku është një më shumë se ka votuar për mat preferuar. Ka qenë si lojtarësh. Ka qenë okay, po tan komi. Ki kontra po del. Po të bëj çka. Po dhe po jo deri. Po të borrën ose po bëjë shembull. Ka thënë mashtros, u ka thënë Renacak ka ofendu. Jo më vllaz, s'ka më ofendu. Tës ta kam thënë kot. Atë kam thënë herë Renacak ty, e jam kapë herë me ty jo. Keni të kam thënë jo. Ati do i kam thënë jo. Ka kapën bashkë, ti mu Renacak. Jo. Është. Po kupio ti unë himë si Luizi më po pak a shumë. Po pranë i kam thënë bëj flokët bjond edhe tatuazhin sa e kam kam menduar se kam ndjenjë për të. Po tatuazhin ta kumbo veç edhe Se mos ta marr sikur ka ndjenjë për të. A si del pranë më ka jap shpresë se më kanë lyer mjek. Më ka jap shpresë. E zotë. Ja, tot na lavë mirë. Po s'ka mërsën për i herë. Ti provoj një. Se ta dhajmë. A më pru? S'mallave. Asi çost bëhet për i herë. Se ki plan me hekën, lirë. Jo, se kom plan çdo. Se ki plan. Li pro dhe hekën. Ja, se më jo se është tut na tut. Për zotin nuk gjen asgjë gjë më. Lukas. Ja, ja. Unë di. Për një herë asgjë gjë. Kam pikë dot. Do të qen të them. Ja, më duam. O, femrave mos i trego për këtë punë se e din më mirë se meshkuj. Ndryshe janë flokë për në ndryshe meshkuj. Edhe ti mos më gjithë periqë të jetë. Ne kemi kalon më fort flokë se femrat, a e di? Do të edhe këta e bëna. Po jo më të kërsi e këte. S'ke nevojt për zotin jo, për një herë asë gjëzë gjënë. Për zotin e madhë. A ma dorëm shpatë. Asë gjëzë gjënë. A mi e kërën që arëzeku, edhe me hekë. Po vëjë mërë flokë se kur gjëzë gjënë për një herë. Për zotin e madhë. A pupe, ta shimë kënë ka u tjetë. Po fiksë në si. Po fiksë në si. Jo më të shimë A shumë mjaft. Karakteristika boksimi. Po. Shumë fytyra pama, isha vopanë për reklamën. Po, kampanë. Vetëm çfarë e ka një sinaj. E ka pasur po. Edhe më s'do vlo. Se e gjifshë ti? Xhaku, Xhaku e kombo të vërtetë. Ka marrë ka bën me këto llastikat me zhyra. Emrit këtij aty. Unë valla se i jani ata, e ata emrin. Emri Xhaku Idrisi. Po, do po ndaj me intervistë. Po kjo mirë, kjo. Po si apo karakteristika çfarë do të thonë? A ka punuar me karë? E di çfarë do të thonë ordinë e tina këto, ha? A shumë e madhe. Po je bërë. Ja, ja, po. Unë venin që mora unë sot. Dhe më thënë, jeshtë në enari, për mund që mora me një Epa! Në të në vote. Vetë orë, jetina, për të më venin. Diskriminim. Po i kjo i. Dhunë. Dhunë, do, do. I ka gojë. A prej, kam ju. Si a më të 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 Më nëve t'i këtë më dojë. Më nëve më qime në zezë më zërë. Dhe ta me prek ma i ma fukë të dojë të më zezë më zërë. Ta më Po i vim në i ti të dojë. Mani më në të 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 Keno, gri, bëj një shumë. Pra, unë ka këmë shumë, dhe se me ndonë se jep shpresë. Gri, bëj një shumë. Me pas mundësi, unë në së njësë një bëjë. I shkojnë në zezë. Bardhe? E pëse si bënë? Me pas mundësi. Kërko bërë të se e Bjom të shkojnë bardhe, bjom. Kjo t'i bëjt kuqe? Pa, haqë t'i shkojnë kitë që bëna, bëna më një elit. Shtu të bardhe, si kitë që i ka. A i kuqe ti? Ua, mos e pyet. Mos e pyet. Ti të shkojnë si Rozbekja. Ti shkojnë presh. Ajo në gjyra që dhe ti, ashtu ishkojnë. Ti bëjnë gjyra e shile. TikToker. Ne i bëjnë gjyra e shile, disa bude. Karakter del. Ajo, mos e pyet. Ska mjë kur. Kur du shme me dhe i herë tjetër përve gjamit. Unë vetë ka të me mentate ka me pa pupa. Baby, hai ma kemi gjithë këtë kohë ku... është marrë një vendim, nga kemi që të bëjë flokët gri. Unë i kam pas bardha, se që është të thënë, që është të thënë zemër. I kam pas bardha. Unë i kam shku që është mërëm. Me vones këni s'ti më shku. Pesodit që lëmë ditari. A, unë sa po i kam shënu dy këto? Sa po? Mi jam bërë 4. 3. Ikën 2, u futën 2. A lejojnë letrat këtë? Jo, s'ka nikë 2. Me shkrujnë? I kisha një. Kuj shkrujnë 2? Alina dhe shtetë qytetë, dëni. He? Alina me sisa. Hajde. Hajde. Ku? Po për jo dinime për jo. Pse? Për djegëm.
Do t'i hekim këto. Ku është tavla? Është diku tavla ka jashtë këtu në tokë në ato. Pa luajnë aty në qytet. Ma mirë mrena çaj. Po te tepia madhe. Hajde, shtet qytet. Te tepia madhe. Hajde, luajmë shtet qytet më mirë. Hajde, çaloj me shishë. Ta gjejmë rish shumë shtet qytet. Pyetje pa lidhje. Mosim deka 2 herë. Tramë. Jo me shishë. 11 vjet, ka dy shkollë. Po edhe me shishë sa të lushë pse do bëhet ato. Po do jam me shishë. Alo, sheftas. Hajde. E ku mu se? Hajde ku të dikon. Mi thoni po ka mund të di. Ose ai çi rrova për karrierë. Shumë mos vazhdo të um shef. Alumi ose ne çesë ke pupa.